Është vështirë që në këto kohë globalizmi, të thuash të rinjve të familjes të respektojnë rrënjët që vinë nga një hero kombëtar, dhe më vështirë sepse thuaj se të rinjt, unë dhe shumë të tjerë, mendojnë se tani më jemi qytetarë të botës, dhe se të ruash traditat është disi e vështirë. La historia de la sua familia? Si, è difficile. Però noi dal momento che discendiamo da un eroe. Po, është e vështirë, por nga momenti kur mendon se je pasardhës si një hero jo vetëm kombëtar, por edhe hero i kristianizmit, i gjithë Europës nga zgjedha otomane, atëherë ti fillon të rritesh me idenë se ke në gjak jo vetëm gjakun shqiptar, por edhe gjakun e një luftëtari që nuk heq dorë nga qëllimet e veta. Di combattere, quindi noi combattiamo nonostante. Un jam pritur me këtë mision për të luftuar dhe për të treguar se sado të vështira të jenë situatat, ti je në një betejë dhe lufton për të fituar. Është e vështirë, po do t'i arrim fal Filipos, Alessandros dhe tani dhe Giorgios. È difficile, però ci riusciamo e ci riusciremo anche nel futuro, grazie a Filippo, ad Alessandro e a Giorgio. Questa storia chi te l'ha raccontata? Si jeni rritur ju, kush ua ka treguar historitë e familjes apo më shumë keni kërkuar në arkiva? Oh no, non è una storia, sono tutti frutto di documenti che sono depositati all'archivio generale di Stato. Kjo është një histori e dokumentuar në arkiv. Të gjitha këto që po them janë të dokumentuara në arkivat e Romës lehtësisht e verifikueshme. Ekziston edhe linja tjetër trashëgimtare e Leçës me Alessandro Skanderbeg nga Pardo. Questa è la più vicina, credo. La più vicina per quanto mi riguarda, sì. Poi ci sono comunque il ramo anche di Lecce, che è un ramo pugliese. Ne nuk e mohojmë. Të dy jemi Kastrioti Skënderbe, të dy jemi krenar që jemi përfaqësues të heroj të madh. Më duket e parëndësishme të thuash që unë jam nga trashëgimtarët direkt e tjetri indirekt. Ne jemi trashëgimtar nga Akile Skanderbeg, ne jemi linja e Napolit, më afërtja dhe lehtësisht të dokumentuar në arkiva. Por edhe si kur të ishim dega e dytë e rrënjëve të Skënderbeut, për mua e rëndësishme është gjaku që na rrjedh ndër vena. Di ambicioni di diventare chissà che nell'ambito politico. A noi interessa l'ambito storico. Jemi pasardhës të Skënderbeut. Nuk kam asnjë qëllim politik për të njohur si prince për të hyrë në skenën politike shqiptare. Më intereson vetëm historia dhe kultura të Mosumbas.